Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin e Kosovës. Kanë vazhduar gërmimet në Kizhevak të Serbisë, ndërsa të mërkurën një delegacion tjetër nga Kosova do të vizitoj këtë lokacion të dyshuar. Drejtori mjekësis ligjore Arsim Gërgjaliu thotë se është bërë pastrimi i terenit dhe largimi i pjesëve cilat kanë dalë në sipërfaqe e cilat tashmë duhet të dërgohen për ekzaminim. Ndërsa Kushrim Gara nga Komisioni Qeveritar të Pagjeturve thotë se punimet do të përfundojnë vetëm atëherë kur konfirmohet që është trajtuar ose është vlerësuar e tëra hapësira e varrezave të mundshme masive dhe janë zhvarosur të gjitha mbetjet mortore që mund të jenë në këtë lokacion. Ndërkohë, kryetari grupit të vetëm opozitar në Parlamentin Serb, Shaip Kamberi, ka kritikuar politikën e presidentit Aleksandar Vučić ndaj shqiptarve në jug të Serbisë. Sipas tij, Vučić po i diskriminon shqiptarët në të drejtat e tyre ekonomikisht, gjë që po ndikon në largimin e të rinjeve nga Lugina e Preshevës. Tutje ai ka thënë se edhe çregjistrimi i shqiptarëve në Luginën e Preshevës po bëhet me qëllim të spastrimit etnik. Suar shumë herë se diskriminimi shtetëror, cilin Serbia ka filluar diku në vitet, në fundin e viteve 90, ata zbatojnë të shqiptarve në shumë sfera vazhdojnë edhe sot. Pavarësisht faktit se ne jemi në një proces politik, të, një dialogu të heshtur me autoritetet e Beogradit, që nga përfundimi i luftës u QPMB-s, është momenti fundit që Serbia, cilë është një shtet i cili po dialogon me Bashkimin Evropian, ka hapur disa kapituj për bisedime, për të antarësuar dhe për të bërë pjesë e familjes evropiane, të ndryshoj qasjen tërsi ndaj komuniteteve, sidomos ndaj shqiptarve, e cila është hipotikuar edhe me raportin e Serbisë me Kosovën, në mënyrë që të arrijë të përmbush ato standarde. Patjetër është një proces diskriminus që në Republika Serbisë po e zbaton, sidomos në masive në komunën e Medvegjes, atje ku shqiptarët janë shpërngulur gjatë viteve 99, vitit 99-2000, por që tash po legalizohet një spastrim etnik, i cili ishte filluar me vendosjen e forcave militare serbe pas tërheqjes së tyre nga Kosova. Problematik në Luginën e Preshevës nuk është vetëm çregjistrimi dhe diskriminimi ekonomik i shqiptarëve. Edhe pse ligji u lejon që emrin ta shkruajnë në alfabetin latin, institucionet serbe nuk po e përfillin këtë ligj dhe po i regjistrojnë me automatizëm fëmijët me shkrimin cirilik. Ligji për pakica nacionale në Serbi u jep të drejtë bashkësive etnike që në dokumente zyrtare emrat e tyre të shkruhen në alfabetin latin dhe në originalitetin e tyre, por kur shqiptarët janë në pyetje, institucionet serbe nuk e përfillin ligjin. E për të përmirësuar gabimet e qëllimshme, duhet paguar taksat të veçanta. Lingjet e mëhershme që kanë qenë, janë regjistruar vetëm se në shkrimin kirilik dhe ato mund të përmirësohen me kërkesë të prindit, qoftë është nën moshën 18-vjeçare ose me kërkesë të qytetarit që të në librin am të ekzistoj edhe shkrimi latin. Të sapo lindurit në maternitetin e Vranjës, nga shkresoria e spitalit regjistrohen me automatizëm në oficiarin komunale të Vranjës, edhe atë në serbisht edhe në shkrimin cirilik. Dhe nga këtu pikrisht nisin problemet. Derisa neni 17 dhe ai 54 i ligjit për libra tamaz i Republikës së Serbisë u jep të drejtë prindërve që brenda afatit prej 30 ditëve të pagëzojnë fëmijët e tyre. Nëse brenda afatit prej 30 ditëve nuk është bërë ky përmirësim, atëherë e vetmja mundësi është nëpërmjet gjykatës në procedurë jashtëkontestimore kërkohet ndryshimi i emrit edhe mbiemrit dhe të shënohet emri dhe mbiemri në gjuhën shqipe. Problemi i emrave është trajtuar edhe nga Këshilli Nacional Shqiptar, i cili në bashkëpunim me OSBE-n po bëjnë përpjekje për te kalimin e këtyre shkeljeve ligjore. Kjo është një drejt elementare përsaktuar edhe me kushtetut e për më tepër është derivati konventës e Evropian mbi gjuhët rajonale dhe të pakisave që të duhet të respektojnë institucionet e Republikës së Serbisë në mënyrë që të shkruajnë dhe transkriptojnë emrat e shqiptarëve në gjuhën shqipe dhe shkrimin e saj latin. Pretendimet e Serbisë për t'i bashkuar Bashkimit Evropian e kanë detyruar atë që të ndryshojë ligje dhe të favorizojë pakicat nacionale që jetojnë në Serbi. Por mos aplikimi i ligjeve vjen në shprehje sidomos kur në pyetje janë shqiptarët. Gjë kjo e evidentuar tashmë edhe nga Komisioni Faktmbledhës i Bashkimit Evropian, i cili kohë më parë raportoi në Parlamentin Evropian. Kur jemi të çështja të drejtave të shqiptarve në Luginë, ministri i jashtëm i Shqipërisë Gent Cakaj ka kërkuar mbështetje politike dhe institucionale, veçanërisht për shqiptarët në Medveç, Bujanonc dhe Preshev. Ai tha se marrëveshja e nënshkruar nga partitë politike shqiptare të Luginës për të vepruar si një forcë vetme në Medveç mbart një rëndësi të veçantë, derisa të ketë unitet e mobilizim të brendshëm, edhe angazhimi ynë kundër procesit të fshirjes së adresave do të bëhet më i fuqishëm, ka thënë Cakaj.
Kosova vazhdon të funksionojë me ushtrues dhe tyre të presidentit. Partitë politike duken ende larg arritjes së një marrëveshje për postin e presidentit, ani pse u bë një muaj prej kur Kosova nuk ka president. Kjo gjendje me gjasë dhe mund vazhdoj pasi partitë politike janë të betonuara në qëndrimet e tyre. Ndëruar përfaqësues të mediave, janë bërë një muaj që kurish presidenti vendit Hashim Thaçi ka dhënë ndërheqje nga posti të parit të shtetit pas konfirmimit të akt akuzës ndaj tij nga dhomat e specializuara. Që nga 5 nëntori, Kosova vazhdon të funksionoj me ushtrues detyre të presidentit, pozitë kjo që është duke mbajtur kryetarja kuvendit të Kosovës, Vjosa Osmani. Por kjo situatë me gjas do të zgjas ende, pasi që partitë politike nuk janë të gatshme për gjetjen e një zgjidhje për të parin e vendit. Që ekziston tani më një ftese kryeministit Hoti për një truhezë të liderve politik dhe partijak në Kosovë, në mënyrë që të dakordohen për mundësinë e zgjedhjes së presidentit. Partneri më i madh i LDK-s në koalicion, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, ka një kohë të gjatë që e ka bërë publike se kreu i kësaj partie Ramush Haradinaj është kandidat i tyre për president të vendit. Deputeti i AK-s Paleka i thotë se procedurat në kuvend për kandidatin e Haradinajt do të nisin kur do të ketë pajtueshmëri të gjerë politike. Sa i përket procedura, është kushtetuese që të mirën 30 nënshkrime, mirë po ne ende nuk kemi filluar, sepse nuk kemi një dakordancë me subjekte tjera politike. Edhe partia opozitare, Partia Demokratike e Kosovës, ka qëndrim të qartë sa i përket postit të presidentit. Nga ky kamp politik këmbgulin sa ata nuk kanë vota për asnjë kandidat tjetër post PDK-s për president të vendit. Një qëndrim tjetër ka partia më e madhe opozitare Lëvizja Vetëvendosje. Ky subjekt politik vlerëson se zgjedhja e presidentit të vendit mund të bëhet vetëm pas mbajtjes së zgjedhjeve të përgjithshme. Ne besojmë që ky formacion i kuvendit ka devijuar nga vullneti qytetar, cili ka dalur me votën e 6 shtetorit dhe rrjedhimisht e konsiderojmë si të papërshtatshëm votimin e presidentit në këto rrethana. Njësi i çështjeve kushtetuese Kushtrim Palusha i shpjegon rrjedhën e afatit kohor dhe procedurën e zgjedhjes së presidentit të vendit sipas kushtetutës së Kosovës. Me një akt gjykim të gjykatës kushtetuese është përcaktuar që duhet spaku të jenë dy kandidat për president, sepse është përcaktuar ajo procedura e votimit të parë me 2/3 e votave dhe nëse nuk sigurohen atëherë raundi i dytë. Javën e ardhshme pritet që liderët e partive politike parlamentare të ulen në një tryezë të përbashkët politike për të diskutuar mundësinë e gjetjes së një zgjidhje për dalje nga kjo situatë dhe për zgjedhjen e presidentit të vendit. E kuvendi Kosovës këtë legislatur po vazhdon të balafaqohet me mungesë të korumit për votimin e ligjeve dhe rezolutave të shumta. Organizatat që bëjnë monitorimin e punës së kuvendit deklarojnë se rregulloria e re duhet përfshi nënshkrime financiare. Mendoj që punë rishikim të rregulluar së kuvendit duhet me u parapo kjo dhe duhet me u sankcionu. Kjo çështje për shkak se deputet të morin mandat nga qytetarët për me përfaqësu zërin e tyre, qoftë në përkomisione apo edhe në seancat plenare të kuvendit, qoftë me votën pro apo kundër çka do që diskutohet aty dhe çka do që votohet. Nuk e konsideroj që është drejt fakti që deputet fillimisht bën pjesë e komisioneve, nënshkruajnë listat që janë aty edhe pastaj përmes atij nënshkrimit e morin edhe me ditjen që kanë qenë pjesë mbledhjes komisionit apo edhe seancës plenare, edhe në momentin kur diskutohet një pikë e rendit ditës për cilën ata nuk pajtohet, ata automatikisht largohen dhe prishin kohërumin e mbledhjes qoftë komision apo edhe në seancë në kuvend. Alianca Kosovare e Bizneseve shep pozitive për ekonominë e Kosovës miratimin e projekt ligjin për rrimëkëmbje ekonomike. Agim Shahin apeloi te bizneset që t'jenë korrekte kur aplikojnë për përfitimet e pakos. Ndërkohë, qytetarët e kanë quajtur të vonuar miratimin e projekt ligjit, derisa kanë shprehur dyshimet se mjetet mund të keqpërdoren. Projekt ligjin nga i cili përfitojnë bizneset, qytetarët dhe punëtorët e kanë mirëpritur Alianca Kosovare e Bizneseve. Kryetari kësaj aleance, Agim Shahini, e quan shumë të mirë projekt ligjin, ndonë se miratimi ti u vonua shumë nga kuvendi. Kjo ligj ka bërë historinë në jetën parlamentarë në Kosovë, kur shkon 7 herë në ligjin parë dhe kalon ma shumë se 6 muaj ose rrëdhë 6 muaj për të miratua një ligj për rrimëkëmbje ekonomike dhe këtu e kemi parë që gjithë deputetet e kuvendit Kosovës nuk e kanë atë ndjenjën e përgjegjësisë në nivelin e duhur, sepse ky ligj ka të bëjë me mbështetje. Nuk është ligj zhvillimor, por është ligj për rrimëkëmbje. Shahini apeloi te bizneset që t'jenë korrekte kur aplikojnë për përfitimet e pakos rrimëkëmbjes ekonomike. Tashmë kur është përkeqësuar gjendja,
edhe e shtrirje se pandemis, edhe pandemia ekonomike, e cila ka sjell kriza, ka sjell papunësi, ka sjell mbylljet bizneseve, tash është ky fond nuk mund të thojmë se është fondi që i plotëson gjitha kërkesat. Ndërkohë qytetarët e kanë quajtur dvonuar miratimin e projekt ligjit, derisa kanë shprehur dyshimet se mjetet do të keq përdoren. Pako për i këmbi ekonomike nuk i ndima nas pak qytetarët. E kanë menduar për disa biznise, por bizniset në shumë të në rastet e keq përdorin. Andim. Shumë e mirë, ki popull dyp me i dhondi që ka se maroj. Po mendoj që Kosova s'ka mjaft mjete për me financu këtë personat se ka nevoj për ndim. Pakoja e miratuar dja në kuvend para shetërheqjen e 10% të kushtimeve nga trusti pensional për qytetarët që i kanë më pak se 10.000 euro në këtë fond, derisa shteti do t'u rimbursoj shumën e tërhequr. Pavarësisht se është mirë pritur ligji për rimëkëmbje ekonomike, prodhuesit thonë se nuk kanë shumë njohuri për përmbajtjen e tij. Pronar të bizneseve të vogla shprehen skeptik se ky ligj do t'u mundësoj atyre rimëkëmbjen. Bardhyl Bytyqi, përfaqësues i kompanisë prodhuese eksportuese të ruletave, thotë se kanë mirë pritur kalimin në kuvendin e Kosovës të ligjit për rimëkëmbje ekonomike, por nuk kanë shumë njohuri se çfarë në fakt ka në përmbajtja e ligj. Kështu, na prodhojmë roleta, edhe një pjesë të roletave na i prodhojmë vetë, kurse një pjesë e importojmë apo blejmë. Po gjatë blerjes, për destinim, prodhimin e roletave, subjektet kosovar në shtronë pagesës të vëshës. E njëve kishtem e nëndimo, në këto raste, kur o destinimi eksporti, të lirohen edhe ata nga të vëshës, që na t'jemi me kosto matullët. Por shumë optimist nuk janë pronarët e bizneseve të vogla në qytetin e Prizrenit. Jam shumë skeptik dhe nuk pres në një zonë, sepse unë e kam dy biznise këtë në Prizren. Në njënin e ka marrë djali një ndim për simbolike, që sun bëllën ato as shpenzimet minimale, kurse këtë dyqanin këtu vajzës për arsyet ndryshme, nuk i kanë vonë asni kjesta, asni përfitim si në përfitu. Shumë biznese për shkak të pandemis COVID u mbyllën, thot kontabilisti Petrit Hoxhaj, por ka edhe nga ato që patën kurajo që në këto kushte të hapin të reja. Ka do thot biznese të reja që po apën shtash, është për të habitur dhe është për të inkurajrua se si pegjojnë këtë vullnet, këtë godzim dhe thot që në këtë kod pandemis dhe në këtë kod të dimri që po hapën biznese të reja. Në qytetin e Prizrenit, nga 150 biznese që mbulon ky kontabilist, rreth 40 prej tyre u mbyllën. Siç ka njoftuar më parë kryeministri Abdullah Hoti, ligji do të mbetet në fuqi deri më 31 dhjetor të vitit 2021, ndërsa pas kësaj date të gjithë dispozitat e këtij ligji do të shfuqizohen. Hysteja ziri nga strilësi e për Mideçanit ka rritur që mullirin e vjetër ta kthej në biznes fitimprurës. Krasti, ai ka edhe një restorant vogël ku ka punësuar të gjithë familjen. Por edhe ky, si shumë veprimtari të tjera, janë dëmtuar nga pandemia. Mulliri i hajrizajve në Strelc të epërm të Deçanit është shumë i vjetër. Pozita volishme dhe sasia mjaftueshme e ujit bëjnë që prodhimi të jetë natyral dhe shumë cilësor. Hysni Hajrizi ndjehet i lumtur që traditën e të parëve po vazhdon edhe së të kësaj dite. Mullini është trashëgimi i. Tarëgini të më dhonë, unë e di babgjyshi, të një dhe baba, e kanë pasë mullinim, kanë punu që rëkohua atër më punu, po na të pasi puna dhe ato skandën, në nga kam jetë edhe neve, edhe na sotë kësa e dite nuk e kemi, të më dhonë, vazhdojmë me punu me mullin. Krahas mullirit, në të cilin bluajnë misër rreth 30 fshatrat e kësajane, Hysniu të rëgon se përbalë mullirit kanë dërtuar edhe një restorant të vogël, duke e zidhur kështu edhe qështjën e punësimit jo vetëm për familjen e ti. Por gjendja me pandemin kanë ndikuar shumë në rënjën e numrit të mysafirëve dhe zhvillimin e veprimtaris. E kemi bërë një restorant të afer, puna si edhe mullini edhe restorani pak mi kombinu të dyja. Vlaun punën në mullin, më thonë është jemi vlaun mullin, dy djemë punën në restoran, edhe i komodhën një 4 punëtor tjerë. Dhe para se mi fillu kjo pandemia,
do më dojmë i këtë knaqën. Tashti me këtë pandemi, dhe restoran jo, mullini, për mullini ka punë. Mullini ka punë, binë me blu, janë dikon 30 e kusur fshatë, nga si binë gati këtë rafi duka gjindë dhe ma lejë, si binë me blu këtë në këtu. Plus e marin, e blenë, edhe millin e blenë këtu. E për ekspertet e agroturizmit për kushtimi familjes Hajrizi nga Strelci, po shihet si shembull i mirë i gëshëtimit të biznesit të tyre në funksion të agroturizmit. Shumë pronarët me investimet të tyre jënë duke ndërtuar infrastrukturën shumë të mirë dhe është një shembull i mirë drejtimin e zhvillimit të resurseve të veta. Domthonë ka potenciale shumë të mira agroturistike për zhvillimin e turizmit. Për ndryshe, në komunën e Deçanit ekzistojnë kushte shumë të mira për zhvillimin e agroturizmit, falë po të tratë i region. Dëruar të leshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne takojemi sërish në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.